Dozë do të prekë emocionalisht, nuk është diçka që ti se prisje. Cila? Ajo që theja aty mes banorëve. Unë sot mora atë kokrën e ankthit e ti e pesh kësh ankth. Kur? Tu te nuk më dëshirë. Jo, së më përë që kërë. Po të thash aty kam ankth. Kur? Të prejka që kështë duart e ftota, para se në u fut brënda. Që thash? Jo, kur po rinim të divanit të dy, para se të fustin për të shkruar emrat e letra. Okej. Të e moram parasysh... Për te ditës që ishte sot, nga nga kjesa e primit brëm, kam pas ankth sot, për herë të parë mas shumë kosh. Shumë kosh, nga që nuk e shpërthej dot, ose nuk flas dot sa dua unë, se nuk është koha televizive që ta premton këtë gjë. E mbajta brënda dhe më manifestua sot, gjatë lojës, nuk e dija më vure e re, kur po lexon të vesa ato, unë ngrita dy erë. Kam shkuar të dhoma rëfimit dhe kam thënë të mikrofon, një lutë më hapni se si jam mirë. Pa u deklaru se kush kishte sekretin. Mm-hmm. Para asaj. Kam thënë një lutë më hapni se si jam mirë. Mm-hmm. Jam fut pas taj që kam thënë që kisha ankth. Ndodhja e që ndodhi, nuk e prita. Të ndën, nuk e dhja më ke vënë re kur më ka ardhë radha ime, po dridhesha duke folë. Dëgjova ironinë e shokut tënd me një herë aty. E pyta pse, më prit, tha e kisha me shakota që mos me morë sore kesh. As unë, as Fationi nuk e kemi marrë ashtu, të dy që e kemi gjuar. E dëgjova për herë të dy të oborri prap si gjë, nuk i fola. As nuk i qesha, as një gjë tjetër. Ulem të hap buk, më vjen të veshi, dhe e trajton gjënë, si kur unë ty jam duke të bo, sa kam sakatu dhe i thash, meriton, mos unë zito të flasër, sepse në prime ke parë vetëm gjërat që janë prerë, nuk ke qënë të bisedat e mija me atë, pasaj tim kërkove fali, su kuptova për qaj e bërja të gjëna të brenda. Nuk kam shku të festa, sepse, ja thash dhe Albit, unë sot doja thjesht një orë të zhytesh atë ajo melankolia ime, për lunën të shtrihesha dhe thjesht të mendohesh orë të mërzitesha, doja një orë kohë të mërzitesha.